Deputeti Kastriot Islami, mbrëmje në sot me është tiftuar në studion e ABC News. Zot Islami, mirë mbrëma. Faleminderit që erdhët. Faleminderit për ftesën. Si që ndoqëm edhe nga materialet, pas ditën e sot me ka pasur një protest për para ambienteve të banesë suaj. Çfarë ka ndodhur? Me thënë vërtetën, unë u çuditë pak, ndërkohë që dje e kuptoja për shkak të emocioneve, me gjithse nga informacionet që kisha unë, ajo ishte e organizuar, mile kishin darë dhe rolet deputet që për fatin e keq, me sa duket, nuk kanë shanse të jenë më në listën e Partisë Demokratike, e Partisë Socialiste nga ana e Edi Ramës. Kështu që, por me gjithatë e kuptoja në një emocion në parlament, një reagim i deputetve që mund të konsiderohet prapë i karakterit politik. Kurse reagimi i sotëm, me thënë të vërtetën, është një reagim që shqetëson jo mua thjesht si politikan, shqetëson familjen time, pra bashkëshortë dhe fëmijët e mi, por shqetëson dhe qytetarët dhe bashkëqytetarët e zonës ku unë rrethoj. Dhe për më tepër, ky është një standard i dy fisht i zotit Rama, sepse zoti Rama, do më thënë, sa herë që është cërnuar familja e ti, apo ndërtesa ku ai po ngre shtëpinë e re, është cënuar nga qytetarët, me të drejtë ai është shqetësuar dhe nga ana tjetër organizon pikërisht një manifestim në shtëpinë time, kështu që besoj ky është një standard i dyfisht. Bile edhe në këndvështrim tjetër, ky është një standard që e vendos Partinë Socialiste dhe zotin Rama dhe të gjithë mjaftistët që kanë kohë që merren me të tilla organizimet të karakterit të revolucionit kulturor kines, shumë janë larguar dhe deputet tjerë nga Partia Demokratike, është larguar... Nga Partia Socialiste. Jo, nga Partia Demokratike, zoti Oketa, zoti Paulin Sterka dhe Partia Demokratike, me gjithë se ka qenë majorans dhe votat e tyre kanë qenë shumë të rëndësishme, nuk i ka shkuar kur mendja ndonjëherë të organizoj demonstrime të tilla në shtëpitë e tyre dhe të shqetësojnë në shtëpitë e tyre. Natyrisht, në sallën e parlamentit mund të ketë qëndrime dhe opinione të ndryshme. Kurse Partia Socialiste, për çudi, për më tepër që unë kam qëndruar dhe i kam kërkuar deri minutën e fundit, shumë rëndësishme një deputet i Partisë Socialiste, i cili është zgjedhur me votat e socialistëve, mos e përjashtoni, i jam lutur, mos e përjashtoni, dëgjoni mendimin ndryshe, dëgjoni opinionin ndryshe, dhe nuk kam pranuar, dhe mos në fundin, mbasim kam përjashtuar, kërkojnë të imponojnë, dhe kjo është një metodë po të krahasohet në kushtetutat e vendeve demokratike, pa në momentin një deputet përjashtohet nga një grup parlamentar, ai është i lirë të thotë mendimin dhe opinionin e tij dhe nuk ka më nga pikpamja kushtetuese asnjë lloj detyrimi, pra ai bindet ndërgjegjes së tij. Të tilla fenomene kanë ndodhur për shembull gjatë kohës vendosjes së nazizmit dhe një deputet gjerman i cili i bëi presion për të ndëtur nën urdhat dhe nën diktaturën apo nën rregulloren e partisë naziste, ai tha që unë për hir të interesave të vendit, unë i bindem më shumë ndërgjegjes dhe opinionit tim, si sa disiplinës dhe urdhave të partisë. Dhe pasaj është publiku ai që gjykon, pra në kohën e nazizmit njerëzve mund t'i duke në natyrë represion të madhë, ishin detyruar të ndiqnin dhe shumica, por ishin pasaj po ata gjermanë që vlerësuan që ajo periudhë ishte një periudhë e zezë për historinë e Gjermanisë. Dhe unë, do të thonë, do të aftoja zotin Rama të ishte i kujdesshëm e pare në gonditjen e mendimit dhe të lirë. E dyta, për më tepër që ai më ka përjashtuar dhe unë jam një deputet tani i lirë dhe i bindem ndërgjegjes time, dhe është publiku dhe elektorati ai që do të vlerësoj se cili nga ne do të ketë të drejtë, jo vetëm në periudhën afatshkurtër, por edhe në periudhën afatgjatë, sepse po të shikon me vëmendje, i thash, ashtu siç i tha kantrimen, apo lajçak nga Brukseli, mos bojkotoj 6 muaj, ja thash unë, po ashtu si i që thash unë që mos e bëj grep në uri, se është pas sukseshme dhe u detyrua të shkonte në restorantin e krokodilit dhe të mbyllte atë grevurie, po ashtu si që i thash që të lutem shumë, mos e bëj ngjarjen 21 janarit, se mund të jetë rrezikshme, dhe siç i tha një nga deputetët që është Parti Socialiste, vrasja mund të ishte shmangur nëse Rama do të ishte midis policisë dhe protestuesve, dhe ai nuk e bëri këtë gjë, po ashtu si ka 4 vjet që i them mos e ndot klimën dhe marrëdhëniet midis Parti Socialiste dhe LSI-s, po bashkori, sepse vetëm duke kuruar marrëdhëniet e vjetra të përkeqësuara mund bëhet një koalicion efikas dhe e bën këtë me vones, pra mbasi ka ndodhur një histori e gjatë dhe
Pra zoti Rama ka bërë gjithçka që i kam thënë unë dhe prandaj më sa duket ndihet keq që ka një njerëz që ka integritet, ka një mënyrë të arsyetyri qoftë racionale, qoftë në perspektivë dhe kjo shqetëson dhe për të mbyllur gojën këtij njeriu kërkon dhe njëkohësisht të vendosin në rresht edhe të tjerë. Dhe nuk është hera e parë. Zoti Rama në krye të mjaft dhe me mjaftisë të tërë të i ka afruar tani në kryet Partisë Socialiste, ka qenë ai që ka sulmuar qeverinë e Partisë Socialiste për ta rrëzuar nga pushteti vitin 2005, qeverinë e drejtuar nga zoti Nano, që është një nga themeluesit dhe drejtuesit të reformimit të Partisë Socialiste. Zoti Rama po kështu ka qenë në krye, po prap me këta mjaftisë, i cili ka po të dëgjohen me zë dhe me figurë, me që ai kërkon ta thotë me zë dhe me figurë, e përsërit me zë dhe me figurë, për tradhtarin Ilir Meta, me bllokun e zi në dorë, për vrasjet e 21 janarit, e kështu me radhë, dhe pastaj Ilir Meta dihet, domethënë që është një nga figurat kryesore të reformimit të freshit, dhe mbas një historie të gjatë të tillë, thotë që kjo gjithçka i përket kaluar, pra ky është një njeri, domethënë, i çuditshëm do të thoja që në opozitë ka bërë të gjitha këto veprime. Dhe i treti, një nga personat që së bashku me Ilir Metën përfaqësues i rinisë, Kasriot Islami, njëri me formim perëndimor, me një doktorat në Francë dhe në Gjermani, ka ardhur për të reformuar partinë më të vjetër të vendit më të izoluar komunist të Evropës dhe praktikisht goditet. Pra, po të shikojmë vëmendje, zoti Rama për të uzurpuar Partinë Socialiste ka goditur pikat kryesore të kësaj partie, ka goditur skeletin e kësaj partie dhe kjo nuk është më Parti Socialiste dhe për më tepër që këto ngjarje ndodhi në opozitë, të vënd të mendosh që se sa e rrezikshme do të ishin nëse kjo do të ndodhte në qoftë se zoti Rama një ditë do të bëhej kryeminist, pra ëndra e një njeriu që do të bëhet kryeminist përdor të gjitha këto mekanizma në momentin që është në opozitë me fjalë dhe kjo është në vimësinë e veprimeve të tij dhe shkon deri tek familja, shkon deri tek qytetarët, domethënë kjo mua më duket gjë shumë e rëndë dhe shqetësuese. Për të fokusuar te protestat që kanë ndodhur ditën e sotme, ju ku keni qenë ato momente? Unë natyrisht në atë kohë, domethënë sepse kam nënën smur, domethënë dhe kam shumë afër dhe i shërbej asaj, domethënë jam i detyruar të shkoj 3 herë në ditë, isha bërë gati për shkoja për t'i çuar, domethënë sepse domethënë ka atë ushqimin e pasdites për t'i çuar atë kohë dhe më lajmërojnë disa militantë Partisë Socialiste, të cilët kishin marrë vesh që do bëj ky demonstrim dhe për të mos provokuar qëndrova në shtëpi, natyrisht në shtëpi ishin dhe bashkëshortë jam me fjalë dhe ndërkohë që vajzat e djalit ishin jashtë shtëpisë, i tham që mos u afroni derisa të përfundoi. Sa ka zgjatur? Demonstrata nuk ka zgjatur shumë, domethënë rreth 15-20 minuta kam përshtypjen unë, domethënë ishte më tepër e karakterit të një presioni psikologjik, erdhi dhe forcat e policisë, por mendoj që vetë mënyra e organizimit, konceptimit të një manifestimi të tillë për të bërë presion psikologjik mbi mua apo për të shqetësuar njerëzit e familjes apo banorët e lagjes, unë mendoj që nuk është një sukses i madh, domethënë, sepse publiku, elektorati më njeh shumë mirë mua, pavarësisht se qëndrimet e mia, domethënë, të vendosura me integritet, me një farë larg pamësie, do të gjykohen nga shumica në vijimësi dhe në të ardhmen, dhe njeh shumë mirë se kush është Edi Rama, nuk po rrit bëj krahasimin dhe do jetë publiku dhe elektorati që do ta vlerësoj, por unë fokusohem në këtë gjë. Një njeri që kërkon të bëhet kryeminist i Shqipërisë kur ende është në opozitë, imagjinon të kryej të tilla veprime të cilat prekin që nga integriteti dhe digniteti i një deputeti, pra unë jam person tani, domethënë deputet i përjashtuar nga Partia Socialiste, veproj dhe mendoj mbi bazën e ndërgjegjes time, dhe ai kërkon që edhe në këtë pozicion që jam, domethënë unë të mos mendoj më si i lirë dhe më bën presion. Por më e rënda, prapë ripërsëris, është që ai shqetëson familjen time dhe këtu ka një standard të dyfisht. Standard të dyfisht, unë e kam shtetur zotin Rama sa herë që mund ta kenë çuar presionin tek familja e tij, tek shtëpia e tij, e kështu me radhë, por nuk mund ta mirë kuptoj absolutisht sot fare në qoftë se ai këtë gjë e bën, domethënë, dhe është e organizuar për tij. Për këtë jam i sigurt, jam i organizuar për tij. Mënyra se si fliste sot, domethënë, tregonte një ankth, një panik dhe një dëshpërim të madh, domethënë, e cila lidhet me pa
aftësinë e tij, domethënë për të menaxhuar një projekt të suksesshëm për zgjedhjet e 23 qershorit. Zoti Islami, ne kemi parë që mbrëmjen e dieshme në sallën e kuvendit ka pasur debate mes jush dhe tre deputetëve të tjerë të Partisë Socialiste. Ka pasur kërcënime, ne mundojmë që të shohim pamjet, por pa efektin audio, domethënë nuk mundon të dëgjojmë. Vërteta është që unë e di atë gjë, sepse në mbledhjen e grupit dhe atë mbledhje grupi e drejton dhe zoti Rama, domethënë kisha informacionin që disa deputet, për fatin e keq, ndonjëri edhe me një kohë gjatë në Partinë Socialiste, unë kam rreth 6 mandate deputet në Partinë Socialiste, kërkonin, domethënë të pengonin 3 deputet, unë jam i përjashtuar, ndërsa 2 tjerët janë lërguar në mënyrë domethënë dinjitoze vetë për shkak të klimës dhe të marrëdhënieve që ka krijuar zoti Rama brenda grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Dhe kërkonin pastaj të impononin, kjo ishte gjithë ideja, impononin që të mos votonin për këtë projekt që ishte i djeshëm. Natyrisht secili nga ne, domethënë në vlerësimin e tij, i cili do të vlerësohet më vonë nga elektorati dhe nga publiku, kishte marrë vendim për të shëndruar në sallë dhe për të dhënë votën në atë mënyrë se siç e dha. Domethënë natyrisht këtu opinionet ndashin dhe këtu nuk ka asgjë, domethënë për ta lidhur që është e vërtetë që ne jemi deputet që jemi zgjedhur me votat e Partisë Socialiste, por në momentin kur Partia Socialiste, domethënë në mënyrë të papërgjeshme, do të thoja unë, domethënë ka marrë një vendim për përjashtimin tim, unë tani jam i lirë të mendoj sipas ndërgjegjes time dhe të veproj sipas ndërgjegjes time dhe askush nuk mund të më pengoj të bëj këtë gjë. Natyrisht, secili në parlament mundet të kritikoj dhe të mbaj qëndrime nëpërmjet fjalimeve dhe mënyrës se si diskutohet parlament ndaj qëndrimit apo votës time, por nuk ka absolutisht asnjë drejt të më pengoj të veproj. Kështu që ishte një veprim, do të thoja, i gabuar, unë domethënë isha i qetë dhe jam i qetë, nuk e kam mirë kuptuar atë veprim, e kuptoja ndoshta në emocione sipër disa prej tyre, edhe e kanë bërë këtë gjë, bile i kërkova kryetares parlamentit që ato të mos dënoheshin, të faleshin. Nuk e di a mund të shkruaj deri në nivele kërcënimit, por edhe mund të quaj kërcënim kur njëri kërkon që të mos të lejoj të votosh ashtu siç mendon, por kjo nuk është e rëndësishme. Domthonë atë mbrëm unë, domthonë brenda një situate parlamentare ku dikush është i tensionuar që opcioni i tij nuk po fiton, megjithëse ishte organizuar dhe për fatin e keq nga deputet që zoti Rama i ka hequr nga lista e arshme për kandidat në zgjedhjet e 2013-s, unë shpresoj që zoti Rama të bëjë të kundërtën e kësaj që the mund t'i mbajë ata deputet, por nuk e besoj sepse ata vepronin për t'i dhënë, si thua, një mesazh zoti Rama që ne po luftojmë që ti të kuptosh se sa besnik jemi ne ndaj jush, domethënë prandaj duhet jemi në listat e kandidatëve për deputet. Megjithatë, domethënë nuk është ky thelbi. Thelbi është që zoti Rama drejton një mbledhje dje ku organizon një presion, domethënë deri në nivelin e kërcënimit, kurse sot organizon një veprim tjetër dhe kjo është vijë e sjelljes së tij, pra një standard i dyfisht. Tash e ka bërë me lëvizjen mjaft ndaj qeverisë Nano, ndaj kryeministrit Nano dhe një numrit konsiderueshëm ministrave për të rrëzuar Partinë Socialiste nga pushteti, sepse mendonte që është vetëm në mënyrë që t'i zinte vendin zotit Nano në kryet Partisë Socialiste, e ka bërë po prapë me mjaftin gjatë gjithë fushatës së 2009-s, po kështu e ka bërë në prag të zgjedhjeve të 2011-s, ishte rasti i parë kur erdhi në shtëpinë time, por kështu e ka bërë edhe në rastin e 21 janarit ku zoti Meta është dhunuar në zyrën e tij. Zoti Meta është dhunuar në selinë e partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, është dhunuar edhe në shtëpinë e tij si njeriu me blok të zi etj, domethënë që dihen, domethënë dhe për t'ia thënë, domethënë ashtu siç e kërkon ai vetë me zë dhe me figurë ka thënë këto gjëra, dhe tani domethënë mbasi shkoi në gjirin e Larzit kërkon ti gëlltis, domethënë mbas një darke me ngjala duke quajtur çështjet e kaluaras. Kjo që tregon sinqerisht, tregon domethënë për një mentalitet domethënë të rrezikshëm, do të thoja unë, presioni i cili shkon deri tek niveli i personit individual, deri tek familja, tek qytetarët etj. Dhe këto janë metoda që
ishin tipike gjatë periudhës komuniste. Sa herë që kërkoj dikush të dënoj, për fatin e mirë tani nuk mund të arrinë më deri në atë nivel të dënimit, bombardoheshin me media, bëheshin mbledhjet e grupimeve të tilla me fjalë me fresh apo me refresh apo nuk ka rëndësi domethënë me organizatat e rinis dhe pastaj familja internoi duke menduar që domethënë njerëzit tani përgatiten për lançimin e këtij personazhi, gjë që të kujton një periudhë gabuar domethënë dhe prandaj un jam dhe i dëshpëruar dhe ndjej një keqardhje që projekti i Partisë Socialiste për të reformuar në themel nga Partia e Punës në shumë elemente është kthyer jo vetëm figura që mund të janë kthyer domethënë në Partinë Socialiste, por si praktika dhe si mentalitet janë kthyer të tilla veprime, sjellje tipike të paraqitur ndoshta me ngjyra të tjera, me parrulla, me televizione që shkojnë kështu me radhë, me gjoja me fresh, por mentaliteti totalisht i vjetër. Zoti Islami, më falenderoj që ishte në studio me mua. Faleminderit dhe ju përftesën që pata mundësinë t'i shpjegoj publiku, domethënë un jam shumë i qet dhe prandaj edhe dola, nuk fillimisht po mendoja nuk duhet dal, por kam pasur shumë telefonata nga miq, nga dashamirës, domethënë që nuk e kuptonin këtë gjë dhe jam i detyruar t'i qetësoj ata, jam i qet. Familja ime tani është e mësuar me këtë gjë, por prapë domethënë një presion psikologjik mbi ta është bër. Dhe mendoj që është rrugë e gabuar dhe unë besoj që të paktën njerëz që kanë jetuar me mua me fjalë në Partinë Socialiste, të paktën do t'ja tërheqin vëmendjen zotit Rama, por kjo nuk e shpëton dot nga imazhi që ai po krijon tek shqiptarët, njëri që kërkon të bëhet kryeministër dhe kërkon të futet në opinionin e një individi, kërkon të futen në familjen e individit duke bërë presione kështu me radhë, ndërkohë që për veten e vet, domethënë, edhe një shtëpi që është me gur, domethënë, shqetësohet kur banorët e lagjes bëjnë një protestë. Zoti Islami, sërish ju falenderoj. Faleminderit dhe ju përftesë dhe suksese në emision. Faleminderit.